Në ushtrim të Bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi në një dalje të jashtëzakonshme për mediat ka denoncuar një incident që ka ndodhur tek Pallati i Sportit ku pritet të ngrihet KZZ-ja numër 2. Ajo tha se tre persona civil kanë shantazhuar punonjësit e bashkisë duke u kërkuar të paraqiten në policinë gjyqësore. Gjatë ushtrimit të detyrës, punonjësit e sipër përmendur ditën e sotme janë shantazhuar nga disa persona civil që janë prezantuar si punonjës të policisë së shtetit. Ata, ndër të tjera, i kanë kërkuar verbalisht që në orën 15:30 të paraqiten në zyren e oficerës së policisë gjyqësore, zonjës Suela Gërxhaliu. Ndërkohë, një ditë pas apelit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, se drejtuesit e bashkive të djathta do të mbajnë përgjegjësi penale nëse cënojnë procesin zgjedhor, këta të fundit thonë se shkresa për lirimin e ambienteve të KZZ-ve nuk është gjë tjetër veç se zbatimi i dekretit presidentit Ilir Meta. Ajo që po bëjmë tani nuk është asgjë më pak vetëm zbatimi i ligjit. KZZ-ët nuk janë në funksion në qytetin e Shkodrës, nuk kanë qenë asnjë ditë në funksion në qytetin e Shkodrës. Unë nuk kam kërkuar KZZ-ve dhe institucioneve të tjera lirimin e ambientit, por kam dërguar një shkresë në zbatim të dekretit presidentit. Kryetaria e Bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi, i cilëson shantazh deklaratat e kryeministrit Edi Rama apo nënkryetarit të KQZ-s drejtuar kryebashkiakëve të djathtë. Drejtuesi i Bashkisë së Lezhës Fran Frokaj shprehet se nëse ambientet nuk do të lirohen vullnetarisht, atëherë do të ndërhyhet sipas ligjit. Unë do të veproj gjithë sipas gjithë ligjeve që ka shteti shqiptar, natyrisht dhe gjithçka do të lejmë kohës. Të hënën natyrisht do bëj edhe kërkesën tjetër për ta zbatuar vullnetarisht dhe pastaj si tet ligji. Pavarësisht shkresave të 26 bashkive të djathta për lirimin e ambienteve të KZZ-ve, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vijon shpërndarjen e materialeve zgjedhore, ndërsa pritet që në ditët në vijim, komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve të merren në ruajtje nga policia.